Emocionet të forta kanë mbajtur të mbërthyer para ekranit të teleshikuesin e emisionit pa gjurmë në Report TV. Përballja mes dy krushkave për kujdestarinë e nipërve prodhoi akuzë dhe kundër akuza me spalve. Duhet që jetë i kërkujat i fëmijët, i ka braktis ka 3 vjetë, nuk o interesu fare, se kemi pa fare. U kanë qenë halat, gjyshja që kanë dashur t'i takojnë? Ajo, Marinela kalameti ka bo me burrin, me fatosin. Gjali vetë vjetë, burri Marinelës, vjetë të familjën e vetë. Nuk vjetë të përshet që vjetë të muaj, vjetë të tjetëri. Tani, që bo t'i kjo dënot e nusën kalamajtë? Kushe dënon të Marinelën? Vjera, vjera dhe Më thatë që Marinela është dhunuar nga zonja Gjyle. 100 herë. 100 herë. Zonja Gjyle, të lutem, do pyesim dhe zonja Gjyle, është paralel, do bëjmë një bisedë së bashku, të dyja. Zonja Gjyle, urdhëro. E dëgjuat. Po, radhën e parë, kur ka ikë nusja ime, ka ardhë dhe ka marrë nona vetë me gjithë një hallë. Ish vjera e Gjyle Halili kërkon publikisht ish nusës së djalit të komunikojë me nipin dhe mbesën, ndërsa nga ana tjetër, krushka Flutura Bushati, në emër të vajzës së saj Marinelës, akuzoi publikisht me fyerje. Marinela nuk ka shku nëse shtëpi aty. Marinela ka shku fshes. Marinela a dëshmeshin prostitut. E urrejta on. To nuk e kum kuptu. Kush ka dashur Vjera. Të trafikoj Marinelën? Vjera. Zënja Gjyle, Vjera. Akuza të rënda, po akuzojnë për Vjera. Trafikim. Akuza do të verifikohen, në qoftë ai më akuzon, unë do t'i bëj dhe mandat. Unë kujto, unë të thash Vjera, unë ta di për shumë faleminderit si ko Marinela. Marinela, çfarë voni Marinela natën? Se mori të hekuros një palë pantolona që kishte fëmin smun, ishte Marinela shumë smun, mori të hekuros pantolonat, i fiku dritën, edhe i vuni rëpin e kalbzin e hekurit. Se babai nuk është prezent në studio për kërkuar fëmijët? Se nuk mund të duron. Verifikonja, me gjitha gjënat, nuk është ai fatos që ka qënë. Nuk e di çfarë ka ndodhur në shtëpinë e tyre, a e kanë dhunuar apo jo. Këtë gjë nuk e verifikojmë dot. Në fakt në polici nuk ekziston. Që vajza juaj është dhunuar. Dhe unë për hirë së vërtetës i besoj institucionit. Letrat janë ato që i faktojnë të gjitha. Pra, nuk e ka ekzistuar dhuna në këtë familje. Nuk e dritë, pra, nuk e gjetë një dritë që shila që me policinë e maqëllarës. Debatit dhe tonet e ashpra, që kanë shoqëruar dy familjet nga Bureli, pas ndarjes së çiftit afro 2 vite më parë, morën edhe një shpjegim ligjor nga avokati në studio. Me sa shofim me ka pak hapësira për mundësi ndërmjetësimi, pasi duhet pak kohë që të bindim, sepse gjatë këtij transmisioni ne dëgjuam që u hollën një sër akuzash, qoftë nga njëra palë, por pala tjetër ishte pak më e tërhequr për sa i përket çështjes akuzave. Akuzat gjithmonë duhet të jenë të argumentuara, pasi çdo lloj akuze që hidhet në emision ka dhe përgjegjësi ligjore. Pas shfaqjes së fotove të fëmijëve, pasi stafi i emisionit ra në gjurmët e Marinelës, nuses së saj, gjyshja Gjyle Halili, humb ndjenjat në studio, ndërsa u shoqërua me autoambulancë në spital. Gjendja e saj është shumë e rëndë. Zonja Gjyle vuan realisht, vuan nga disa sekonde dhe nuk duam të ketë. Regjia le të heqë fotot, ju lutem, të heqë fotot. Të heqë fotot, të dashur miq. Gjendja e Gjyles nuk është mirë, më duhet ta mbyll programin për ditën e sotme. Takojmë nesër me një histori tjetër, natën e mirë. Gjyle, të lutem, Gjyle. Pa gjurmë do të vijojë dhe ditën e sotme me një tjetër përballje, atë të Marinelës. Na ndiqni sot në orën 19:00.